Se dhe nuk 60 vjetor u bak terrorist organizuar nga majoranca, ta shi vazhdojnë. A ka një sistem kështu gratifikimi ose shpërblimi për gjithë këta që mbledhin shumë pik në aplikacionin tuaj? Dhe me çfarë shpërblehen këta? Jam shumë herën e fundit u takuan me kryeministrin. Një herë përpara patëm një organizim me sekretarin e përgjithshëm. Pim një kafe. Pim një kafe me kryeministrin. Interesant.